Dhe ashtu sikur se e thash, ta fillojmë me tortën që në fillim, të fillojmë pra me pjesën e madhe, me politikën, Edi Rama. Si mund të vinte Edi Rama në Portokalli? Po, si mund të vinte ndryshe, të thoni ju. E të ndjekim së bashku pra. Le ta shohim. Kjo është Tirana jon, Tirana e kontradiktës, e luftës, e paqes, errësirës dhe dritës, mashtrimit të vërtetës, shpifjes interesit, e qefit dhe stresit, a hengut dhe biznesit. Aty ku kryetari importet me megafon, gjithçka mund të ndodhi, jetojmë në Tiranë. Tirana në zemra tona, me jetë e me zona, e çmendur si do të jesh, ti je e jona. Brava Tirana! Ja të ko vjen Edi Rama drejt skenës sonë. Ku do t'jetë Edi Rama në Portokalli? Ku do shkoj, Ami? Ka një takim në Fark. Të veçan, në Fark, dhe nuk e di që Fark ka kështu afër Tiranës. Atere, le ta përcjellim së bashku Edi Rama në Fark. Se kë dhe qëfar, ta ndjekim. Ndjekim. Vëllai, ju ma bit me atë popullin e Farkës, edhe me vetë Farkën se menojshë se ishe mrapa dajtit. Po Farka kishe qenë më afer se Aliasi. Dhe unë ka marrë sot detyren që ti bëjtë të famshëm gjithë qytetarët e Farkës, ata qytetarë që meritojnë t'jenë qytetarë, sepse janë vërtet punëtorë dhe nuk e meritojnë kur se si që të quen katunarë. Unë nuk e di, a dini ju në një që është njeri publik nga këtatë Farkës, njëtë në një që është i famshëm? Ha? Ha? Jo, le t'i pysim vetë qytetarët. Hajtë një, o qytetarë! Hajtë, hajtë. Hajtë. Ajde, mos kini turp. Ju jeni katunarë thjesht, do boni qytetarë dhe kom për t'ju bo gjithë dhe vipa, se s'keni asë një vip mes jush. E në mu pa mu dukte, sikur pa ma fuse njëri me thikë mra pa kurizit. Sa për persona publik, ina gjithë publik neve, sa për dini që ta ti ishtë ina, e ne, kur ka përtar, a i Edi Rama, i lira. O, Tito. Rafti mua dhe se një bishë! Shove, o, katunar, mjë dhe gojnë, katunar. O, Tito, jam unë Edi Rama, nuk jam i liri. A shef apo s'shef? Parfonimish, s'nuk mle huna. Ajte. U ligishtat, u ligishtat se na këtër për, u ligishtat. Si që shivni pra, Titi nga Farka... E, o, Edo! I sekund. Êshtë qunë për smari... O, Edo! I sekund. Êshtë qunë plumë... O, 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 Edo! Pa prejtej minut, prejtej minut. O, shoha buri dhe... O, ti, Edo, o, Edo! Ti më kupton mu ti kur të flasu ty, apo jo? Titin, Titin, e kanë talë ke portokallia. Ti hajnë. Let majnë që dunë, vetëm pulin që këmë shvimës ma hajnë. Jo, jo, deshe me thonë të morin liga ty se ti e si kokë kremollës. Falimni. Ti e si plumë, gush plumë. Rëfë që se li bisha, rëfë, rëfë, rëfë. Ai katonari o gjelës, prani, bo është, se nuk o i famë, prani. Katonaro, prani, po ka villu të ne imitua të portokallistë të në talë për punë e modhe, ma atë punë kanë bëjtë se kur bëjnë me qeshe ta, ma manë ma vipa të mrejma. Mos e vritë menje se dhe mund bëjnë ke portokallia mimitojnë, po... Atë punë kanë ato. Atë punë kanë, i duket vetë e aktorët mdheja ty, ne?
Po më keqë, se po more me ata, më keqë do t'imitojnë. Kështu që, letë thonë qatë duen, vetëm se i pyte këmun. Ha? E, këtë hunën. Sa të modhe ke, buri dhe... Ta shpjegoj unë për themi, pa unë nga që të kom pas qef ty e do për erë, kom pas qef për erë o ty, thash për bojë mi gjatë si Edi Rama. E ne, një të morë sa i da që me usë gjatë, po do ti ato i piva ka huna una. E ne mu bo huna ka që... Jo me jo. Po ka morë vjagre, vjagre! Me që ka ma stritin këtu, djalin Flori, djalin punëtorë, sepse djemë si kuj duen Shqipëris, djemë si kuj duen Parti Socialiste, sepse vetëm me këta djema, ne do fitojmë zgjedhjet e 2009-ës. Apo jo, sepse? Po i lirë me ta, kamëtar. I lirë me ta, kamëtar. Si jena më me i lirë me ta, në Astrido. Jena nda. Ku i lirë me ta? Êshtë vend tjetër, kjeli sa ia. Po, unë nga që kom dhe përveç pullës kom një antenë, më shpjenë, më kanë ngellë televizori, qëmë 97-ën kërëministës, disha gjohën, pra ne po themi. Nuk është i liri, po i pyte ko mund. E, qa hunë e kërë, burë dhe... E morën vesh e burë, e morën vesh, për qa për më thoti më atër? Nejse, unë duha të të ftoj ty, që bashkë me Bashkinë e Tiranës dhe Partinë Socialiste, të investojmë në FARC, të hapim shkolla, spitale, të aqojmë për para, dhe ti sot t'jesh i gëzuar se do marrësh tesërën në Partinë Socialiste. Ame, katunar, që të thoni, katunar? Rëf, që se një birishe, rëf! Ito. Mosë mërë me atë. A i keni pane qik të rronën si është bukurua? Jo. Jo? Jo. Ajde, hullin i sy mërë katunar dhe fare. Zë, një birishe! Zë, një birishe!